Rubrika përjavshme Vox Pop edhe këto herë sjell mendimin e vlefshëm të qytetarit, po për dallim prej herave të tjera, këto herë o tringa i kangusa ta pak në lidhe me pak nacit e tyre për Kosovën. Kosova është bo 30 vjeçare, po që ka fshiet pasaj? Këto dhe detaje tjera e ndesh në rubrikën e radhës. Shumë mirë, një ditë shumë e veçantë për neve, kështu që gëzuar festën e pavarësisë, gjithë shqiptarët këtu që janë. Çka është pavarësia për ty? Është shumë çka. Jetojmë mirë për një tanë më të mirë. Kur përmendet Kosova, çka të shkon mendje? Më shkojnë shumë gjëra të mira, normal. Përderisa jetojmë këtu, normal gjëra të mira. Emisionin në zonë, për do mi ëmbëlsu pak, me një ëmbëlsirë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit nga ju. Faleminderit nga ju. Shumë mirë. Çka, si po e kaloni këtë ditë? Çfarë po ndjeni? Çish po ndjeni? A keni emocione? Është ka emocione se para 13 vjetë ka qenë temperaturë shumë e ftohtë dhe mi kanë shumë kënaqur për pavarësi. Çka është pavarësia për ty? Për mua është gjithçka, shpirt. Është jetë. Kur përmendet Kosova, çka të vjen mend? Pavarësia. E kam përgatitur për ditën e sotit. Që dy dit, se për këtë ditë do derë shumë gjak, gjaku ujë nuk bëhet, unë e kam respekt për flamurin e Kosovës, po për këtë ditë do derë shumë gjak, e për shta e kom bëhë këtë si simbolin me të kuqe. E pse jo kaltër e verë? Po, si thashtë me poshë, gjaku ujë nuk bëhet, flamuri është respekt, është shtetit Kosovës, po unë jam i një gjeneratë që këtë flamur është në zemën temi dhe është simboli i gjithë shqiptarisë. Ime pavarësia. O, emër i madh është Kosova. Si, ka histori të madhe. A më tregon çka është pavarësia për ty? Pavarësia, me qëtë se unë kërë jam dalë në Gjermani kam qenë 16 vjetë. I kam përjetu shumë vujtjet e poplit shqiptarë. Kam qenë i ri, ju mirë me sport, kom lu futbol, edhe kër ju më dollë në Gjermoni e kom po jetën këtë jetër. Sënëse që 27 vitën që ndë në Gjermoni, i uroj gjdo triut në Kosovë, Shqipëri, ku janë trojët shqiptare. Letë vidisohen, letë mësojnë, kulturë, krejt i fitojnë a këtu, me gjithë se tash Kosova i ka 13 vjetë pavarësi, i shala punojnë drejt, mirë, edhe shkojnë për para. A bu më tregon pak ka shumë kër përmendet emri Kosovë, qka të shkon mendje ty? Emri Kosovë, kër të përmendet, kër të jam atje, për shemëll, së do mos kër të lu Kosova futbol, së këmë lu Brazili që ashtë më duket kër lu Kosova. Për mu Kosova është jeta. Ma shumë e du Kosovën se që e du jetën temë. Qëfar emocione patët? Po, sot emocione t'jënë si para 13 vjetë, kur është falë. Gati, thuja se jase. Ato emocione t'pa përshkru me mirë, po sot mirë. Qëka është pavarësia për ty? Pavarësia është gjithë shka. Është familja, është shtetë, është armja, është gjithçka. A vëmë të regojnë që shpo kalonë sot, apo atë emocione? Mirë kemë kalu, emocione pak. Qëka është pavarësia? Gjithçka. Vetë fondrejtën, pasi erdhen këto forcat e rejën për shtetë, po e shoni entuziasm të atashëm të njerëzit, të rinijat, të njerëzit,
Mirë ka qenë me punu, pritjet janë të mëdha, po tash shohën, edhe shohën. Duhet në Kosovën se vend tjetër s'kem. S'kem tjetër vend, kjo është ardhejo jonë, edhe kjo është krejtë. Emisionin zonë për do me ju mbëlcu pak këtë ditë edhe ma shumë, duke ju dhuru një qokoladë unike. Faleminderit, këtë qokoladë kom ja që djallit e ama tje, se ai ditën e votimeve, dilën e kalume, edhe sot ai pa tonë kohën kur flet me neve qanë, me lotë zy. Pse s'ka qëllu kësa here këto saj në shkollë është atje. Këtë qokoladë kom ja dërzu ati. Knasia e madhe është ish në mesin e Prishtinës, mesin e shqiptarëve, mesin e Kosovës, mesin e këtë shqiptarive. Ju uroj suksese dhe jetë sa më të gjatë pa fund për Kosovën Republikë. Po çka kaq të emocionum edhe kaq dashni për Kosovën, apo më tregon prej nga? Po, kjo është zemrë më rej për Kosovën. Se çdo herë në zemrë kam, se thash jam nip Kosovë dhe knasi e madhe jam special kina ardhën për shkupit të festim këtë knasit madhe këtë në Kosovë. Atër emisionin zonë për do me ta më bëllësu pak këtë ditë edhe ma shumë. Faleminderit shumë, edhe këtë dhe amaj në zemër që kështu. To nuk e ha dhe rujë, kujtip. Gjithë shka, para luftën, luftën edhe pas luftën. Na që jetoj në atje, ja di vlerën, do shta pak ma shumë se na mungon ma te i fërt. Atëherë pësë s'po këthejnë në Kosovë? Shumë shpejt kena mu këthy edhe ma nuk këthejnë atje. Punojmë në drejtet, kemi të punu në drejtet. Jënë shumë mirë. Për du me abo edhe një pytje. Qa është pavarësia për juve? Për shtetin e Zvicrës po edhim, tha që jeton në Zvicrë. Për shtetin e Zvicrës po edhim që jeni matë pambarër e krejtë. Po për Kosovën, qka është pavarësia? Mendojni që jemi ashtë pambarër sa që e kemi meritu? Apo ndoshta dhe meritojme shumë? Akoma ma tepër. Po, meritojme akoma ma tepër, shpresojmë hala ma shumë për Kosovën. Dojra me pa hala ma mirë. Gjërat e mira nuk vinë shpejt. Vinë avash. Kështu që ina natë në shpresën shumë matë mollën se shumë shpejt vinë gjërat edhe matë mira. Qa mesajë keni për qytetarët e Kosovës? Dua jeni Kosovën shumë se si Kosova nuk ka. Sa ma shumë bashkuar, jo për qarje, lidhëm gjithë për shtetin e Kosovës. Atër emisionin zonë, për do mi ambëllësu pak edhe më shumë këtë ditë, duke dhuru qokolata. SB, shumë pavarësi SB. Pa matë mirë, të matë fortit Kosovës, pavarësi është SB. Edhe kur nuk dhe të jetë pavarësi e mirë, pa ordin e krerëve matë lartu që kësë në vendin tonë. Ata kanë qenë themelus, shtetë ndërtim edhe gjithë ka për Kosovën. Shumë SB. Qka është pavarësia për ty? Pasi që përthu e zbetë, qka duhet me qenë? Për mu pavarësia ka qenë dita me shajtë e kumbit shqiptarë. Po në ndodhe që është në ndodhe me ata matë fortit e matë dashurë tonë, po besoj kam besim të drejtësia se dhe të vini ditë faqe bardhë, do të pastrojnë luftën e ushtrishtin më dhe Kosovës dhe do të jemi të fortë. Qka është pavarësia për juve? Qështë po e meni këtë, po thojmë, është përvitori pavarësis? Qka e për ju shkon mendje? S'kom më të mirë, shumë mirë. Kemi dollë më knosh, më hecë, shumë mirë. A me ndenë që jemi të pambarër, ashtë sa e meritojmë apo meritojmë më shumë? Meritojmë më shumë, po mirë, është mirë. Mirë shumë, si festa e pavarësis, normal që ka më djetore, normal që mirë. Qka është pavarësia për ty? Gjithçka. Mendon që jemi të pambarur atë sa meritojmë apo meritojmë më shumë? Meritojmë më shumë, po do të punohet, do të bëhet më shumë, po për momentin jemi mirë. Shumë bukur, një fest shumë e mirë, shumë e këndshme, pa kurrë domthon shumë mirë ka shku. Çfarë? A mendon që jemi as pambarur sa meritojmë apo meritojmë më shumë sipas teje? Valla meritojmë më shumë. Gjithçka është më shumë.
me ik pa pëncin, me maru fabrika, ma shumë i pëncu të trit, me nejtë sa ma shumë, ma pëshej na bëhë shumë pakice vëgër, i na me këtë e vëgër, i e një grinia, në ka i këtë puna, në ka i të gjithë. Kur përmendet Kosova, qka që kënë mendje ty? Kosova, në që kënë mendje, që është qëtetje maj mirë, do më honë, maj bugre, do më honë është maj mirë këtë, po është probleme që në kanë kaplu shumë rrethona, shumë papënësi, shumë vartëni, ka skomje shumë, jenë të ikë gjinja shumë, rruga shumë të vogla, punë të jenë shumë trauma, do më honë ekonomike në Kosovë është shumë e do. Për neve gjithë shka pavarësia, apo meritojmë ato? Ha? Te se dina, të po për pytje mu. A me ndën ti që e meritojmë? Unë me ndaj që e meritojmë, se unë jam një njëri që dohet me meritojmë ato. Pse? Maspori, ushtori, frisë lipdore, jam. Tani dohet me ku, edhe pra të arsye dalë këtë. Ti ke arsye më shumë se çdo kush tjetër të festojsh. A me ndën që a i mundi ytë ndo është atë sakrific e jetës, po që përblirë tani? Për dhe mos më shpërblirë, unë e bërë që atë dhejë t'ja kam gjithë. Mendojnë që si do qoftë puna, ti prapë se prapë, e ki po të andën edhe... Unë regullë tash, ma shumë më dhe emocionë e ti, pse dola për me festu ditën e pavarësisë. Normalisht që keme emocionu, qka, hajta po më tregojnë, qka është ma konkretisht pavarësia për ty? A me ndonë që për një me e pavarësu ashtë sa ke meritu, se për që me lotë në sy pak, e di që të emocionova, të kërkoj falje, qka të kujtojnë Kosova, kur përmandit Kosova, qka jenë gjendje me kujtu ti? Qa kumë përjetu une, është pavarësia ma shtetë se i dhe i me ndashtë. Ta? Jo, s'ko lidhje, po në regullë është dëgjohë. Edhe për atë arsye ndollë, asë është ndollë hishë. Po jeme lotë në sy, me qenë në regullë... Nuk pyte ka i asë kur zhohë. Po jeme lotë në sy dhe po të shopë kërë gjatë emocionumë. Pse, qka të ranë me në tani? Gjithë shka. Po është historie gotë për më të spjegu tani në gjumët. Po mirë këna kalu sot, festa kënë e mirë, gjithë ka ka shku në regull. O, sa bukur, a po më të regoni që shpë kaloni, se për isha shumë të harashë. Që shpë kaloni, a ka më bukur se sot me kalu, s'ka. Êshtë diqka pa më gjinushme. Êshtë një knatësi e veçantë, që të temë, fenomenal. Qëka është pavarësia për ty? Pavarësia, për mua. Pavarësia për mua është liria e poplit. Po për ty? Jetë. Jetë e plotë, me kuptim plotë. Ishala, vijë një ditë që të tjenë të knaqën rinia, gjitha moshat e Kosovës, që të kthejnë në përvenet e veta, që mos shpëndanë si deri me tani, po që tjenë të marrin gëzimin edhe për të këthy pra për sëri në venin tonë kërë jemi, kërë ishim e. Të mbesim. Ata e misionin zonë për me ambërcu pak më shumë këtë ditë, do i dërojnë një që... Ne jemë ambërcu të rëditë nësët. Falemderit për juve, edhe juve i punë të mbarë i orojmë, e ishalla keni sukses. Edhe me vërtet e shëshëm të arsishme kjo që e beni punë të mirë beni. Përmandët Kosova, qka që kënë mandje ty? Së po di e shumë mirë. S'ki për emocioneve. Pa s'ki emocioneve? Po. Oke, qëfar mesajë kështë dashë me i thonë qëtëtarëve të Kosovës? Qëtëtarëve, sa ma shumë me ndoshë vendin të unë, Kosovën, rinia me nejtë këtu në Kosovë, me pas një tarë me ma mirë, mësë me mëndu me dalë për këtuit, po me vazhdu jetën këto. Oke, misionin zëmë përta me ta mbërcu këtë ditë edhe pak ma shumë. Po, falemderit. Pavarësia gjithçka është një diçka shumë e mirë, shtati pavarën mu.
çka është pavarësia për ju? Pavarësia për neve është krejt, dritë, ylli, diell. Pa pavarësi s'ki kur gjë, bësh. Pavarësia është një dhe çdo shtet e libre pas pavarësi çdo, po do në liri. E na që kemi pas kur, po na i prishin që ta ka pak, po shkem që me i po, bëhet mirë. A mendojnë që kemi pavarësi atë sa meritojme, apo meritojme edhe më shumë? Ne meritojme më shumë, po i kemi pas. I kemi pas u dhe në shinë që të dil, shka në me shku për para. 17 shkurte, sa ku ka kaluar dhe nisa erdi kjo det, sa shumë njerës janë fluar, sa shumë kemi prit, në sakrifica dhe mundime, për dvojte dhe padreci, kaloj kjo Kosova ime, gjatë rrugës për pavarësi. Vite e vite të tëra, trimat për liri luftuan, dit e dit të tëra, në nashlotuan, sa shenjë e sa që muar është këtë det, e sa më mafë në rosëm, Kosova Republik, ndra shëkullore, e shqiptarve jetë, ama nejtë atyre që ronë për gjeri fjolla pavarësi. Kur përmendit Kosova, që ka të kujtohet ty, që ka të bjen mend mas pare? Që kena hek shumë. Nashta që lufta kena hek shumë, se di. Edhe jem vendit i qëshme shumë gjak omel, nashta jem një që të i tomel. A dojnë këtë qëtetet e jashme këto. A më tregoni që shka lutë sët, apa dhe të emocione? Emocionet janë gjdo erë në greçanta për pavarësin e Kosovës. Pasi që dhjet se Kosova me shekuj ka qenë në kukume. Edhe këtë ditë është do të metet gjdo erë në memorin tonë për gjithë ata që kanë sakrifiku, e veçanërish për luftëtarët, për dëshmorët që kanë rënë, martirët e luftës, edhe për gjithë popullën e Kosovës që i ka dhënë kontribut veçantë për Kosovën. Çka është pavarësia për ty? Pavarësia për mu është gjithçka, që përfshin gjitha. Mas fort mirëqenja, edhe perspektiva më e mirë, edhe mësëndu ligji, arsimi, gjithçka tjetër.